Mjafos më për ti të lutë. Nuk jam fajtore nëse ti s'më do. Bëllë ma derë nësë njëherë nuk futam. Në sy të vajzës keqë mos më drejto. Ne të vedi gjoj kur ti asa i thua. Se unë nuk jam për ty. E unë vdes, çdo ditë pa jetuar. Se u çmënda për ty. Ma thuaj ti sa vren tani kjo jetë për mua. Tirana është rëndyrë këtë të djelë nga një krim i rëmë në familje. Një 65 vjeçar ka vrerë bashorten me automatik. Një 25 vjeçar ka qelluar për vdekje me breshëri automatik u gjyshe në me thikë bashkëshorten pas një debati që, si që mësohet, njësi për motive kretër ndonda. 51 vjeçari është goditur me senet të forta nga Tajar Kazanxhi, 55 vjeç, me të cilin ishte krimi në familje goditi sërish këtë radhë në fshatin Gucire e të Shkodrës, ku burri qelloi për vdekje me armëgjau bashkëshorte. 75 vjeç ndodh stota pasi e ka ndjekur për disa metra në obor, ka marrë një ledhë dhe ka goditur. Krimi në familje ka tronditur po gradeci në orët e para të mëngjesit të së dielës, kur burri ka vrarë me thikës qepar bashkëshorten e tij. Ngjarja ka ndodhur shënuar me zitën e Sejntes në kryeqytet, ku 39 vjeçaria Afildese Afizi, gjyqtare në Shkodër dhe nëna e dy fëmijëve, është qelluar për vdekje nga ish bashkëshorti i saj. Prill 2017, Durrës. Ersit Curri, 23 vjeç, vret me armë zjarri gjyshen dhe më pas edhe veten. 4 maj 2017, Kurbin. Ndodh stota. 75 vjeç, qëllon me lev hekurin në oborrin e shtëpis, nusen e djalit. 8 maj 2017, Shkodër, Beqir Gjilaj, 74 vjeç, vret me armë gjau gruan e tij, 27 vjet më të re. 18 gusht 2017, Lushnje, Tajar Kazanxhiu, 55 vjeç, vret me sqepar në banes gruan. 20 gusht 2017, Kamëz, Halil Lita, 65 vjeç, vret me armë zjarri gruan dhe më pas edhe veten. 31 gusht 2017, Tiran, Fadil Kasemi, 53 vjeç, vret me armë zjarri ishk bashkëshorten, gjyqtare në Shkodrës, Fildes Hafizi. 24 shtator 2017, Pogradec, Bashkim Ekolli, 49 vjeç, vret me mjetet të forta sqepar dhe thik gruan. 23 nëntor 2017, Kavaj, Sami Metushi, 50 vjeç, vret me thik bashkëshorten për motive të dobta. 8 gra, bashkëshorte, nëna, kanë humbur jetën këtë ditë si pasojë e dhunës u ushtruar nga bashkëshortët e tyre, me të cilët ato kishin lindur dhe rritur edhe fëmijë. Ndër vrasjet më të bujshme që tronditi opinioni publik në ditën e fundit të gushtit përvëllues, ishte ajo gjyqtares së Shkodrës Fildes Hafizi, e cila u qëllua me armë zjarri në mes të ditës, në mes të rrugës në Tiranë, nga ish bashkëshorti i saj Fadil Kasemi. Kjo vrasje i zbeu edhe më shumë shpresat e grave të tjera, viktima ose jo të dhunës, se në këtë vend mund të gjesh një zgjidhje për të shpëtuar nga dhuna dhe nga kërcënimet me jetë. Si fenomeni kapi majat, duke dëshmuar se sistemi i drejtësisë nuk siguroi dot mbrojtje as për pjesën e tij. Kemi pasur raste si për shembull edhe rasti gjyqtare së ndjer, e cila ishte një sinjal shumë e fortë alarmi që pavarësisht se ajo ishte një grua që ligjërisht ishte në njohje shumë të mirë të urdhrave të mbrojtjes, e kishte një urdhër të tillë mbrojtje, kishte vënë të jeni sa e sa element për rrezikun që i kanose dhe përsëri ajo nuk arriti dot të shmangte fatalen. Kjo tregon që urdhrat e mbrojtjes hera herës mbeten në letër ose lëshohen dhe kur është e pamundur të mbahen. Veçanërisht në këto 7 muaj të fundit, për shembull, janë të lëshuar 1940 urdhra mbrojtje, gjë e cila tregon dhe shkallën e lartë të kërkesave që ka për urdhra mbrojtje. Pikërisht këtyre kërkesave ju duhet përgjigjur me po të njëjtin intensitet, serioziteti. Mira denoncime për dhunën bëhen çdo vit në polici. Mira gra kërkojnë mbrojtje nga shteti, për veten dhe për fëmijët. Sipas të dhënave zyrtare,
Deri tani për vitin aktual në polici, janë bërë plot 4.000 denoncime për dhunë në familje, 8.5% më shumë se një vit më parë. Por për strukturat shtetërore sërish fenomenin bahet i fshehur, pasi si pas një studimi të bërë nga Instat, vetëm 1/10 gra në vëndin ton e denonson dhunën, çka do të thotë që kemi 10 fishin e rasteve ende prapa dyerve të mbyllura. As kush nuk ja del dot vetëm, nuk mundet që as qeveria, as parlamenti ta ndaloj këtë fenomen, por do duhet gjithsecili, shoqëria civile patjetër, mediat, sektori privat, çdo fëmijë, çdo individ, çdo mësues, gjithkush që ka në dorë, pasi duket sikur dhuna nuk na prek në jetën e përditshme. Por ama, shifrat tregojnë nga anketimi i fundit që është bërë i vitit 2013 në nivel kombëtar, që të paktën 3 në 5 gra në Shqipëri raportojnë që kanë përjetuar ndonjë formë dhune në familje gjatë jetës së tyre. Janë rreth 60% e grave dhe vajzave shqiptare që raportojnë që kanë përjetuar dhunë. Prandaj është shumë e rëndësishme që të ta parandalojmë, të punojmë me fëmijët, të punojmë me ata që kanë në dorë të bëjnë diçka dhe të mos heshtin. Shumë gra që ende kanë zë nuk flasin nga frika. Nga frika jo vetëm e dhunuesit, por edhe se nuk kanë një streh ku të qëndrojnë pas kësaj beteje. Shërbimet sociale në këtë drejtim prej vitesh janë faturuar shoqërisë civile, e cila me fondet e donatorëve të huaj kanë krijuar streza në disa qytete kryesore të vendit, për t'u ardhur në ndihmë grave të dhunuara dhe pa mbrojtje. Shërbime që jo vetëm nuk mbulojnë dot të gjithë territorin, por janë ende shumë larg zonave rurale. Nuk është se institucionet shtetërore ofron shërbime direkte, po flasim për shërbimet sociale, janë të ofruara në shumicën e rasteve nga organizatat shoqërisë civile, por nuk duhet haruar që jo në gjithë Shqipërinë ka organizatat shoqërisë civile, në zonat rurale ne dim shumë që nuk ka fare, kështu që situata mbetet problematike në momentin që struktura shtetërore nuk funksionojnë lidhur me ofrimin e shërbimeve sociale. Ne ofrojmë pikërisht ato shërbime që nuk i mbulojnë dhe në gjithë këto vite nuk i kanë mbuluar deri tani strukturat shtetërore. Pas urdhrit të mbrojtjes, gratë kanë nevojë për mbështetje, për të nisur një jetë nga e para. Kanë nevojë për strehim, për punësim, për të cilat pushteti vendor nuk ofron thuajse asnjë ndihmë. Pra asë këshëllimi psikologjik dhe social, që ofrohet me profesionist, psikolog, punoj social e tjerë, në ofrojmë dimë ligjore falas, me mira raste në vit. Në sheltra zjatë shërbimi ose zjatë ofrimi asistencës i ndimës në varsi edhe të stresave. Ka stresa emergjence, që janë ato të cilat ofrojnë 28 orë të para, ndoshta edhe më shumë për raste të cilat nuk kanë ku të shkojnë, të cilave u lëshojnë urdrat me njerës të mbrojtje ose urdrat e mbrojtjes. Ka dhe streza pasaj afatgjatë, rinjtë e gruset, cilat meren me përveç asistencës së parë, asistencës direkte që japin rasteve, meren me rehabilitimin dhe reintegrimin e rastit, që do të thotë bëjnë ndërmjetësim për punësim, bëjnë pa tjetër ndërmjetësim për regjistrim për kurse profesionale ose dhe shkollë në shumë raste. Ofrojnë edhe shërbimin që gjithmonë ofrohet nga donator dhe nga organizata tuaj, po të paktën ofrojnë shërbimin e strehimit. Pagesa që i ra për shembull, po them si shembull për një periudhë kohore për 1 ose 2 vite, që nuk është pak si ndihmë. Nga momenti që ish përfitusja ka dalë nga streza. Një pjesë e burimeve të dhunës në familje lind edhe si rezultati pamundësisë që ka gruaja shqiptare për të pavarësuar ekonomikisht, për shkak edhe të mungesës së një formimi ose një trajnimi në një fushë caktuar. Dhe ofrimi një mundësie të tillë është një hap përpara dhe duhet ta vlerësojmë. Por për shkak se ne i shikojmë të hapat pamjaftueshëm, ne kemi nevojë që ti përshpejtojmë këto masa dhe këto mundësi t'i ofrojmë gjithandej në për Shqipëri, dhe jo vetëm në përqendrat e mëdha urbane, dhe jo vetëm aty ku ngrihet zëri, por edhe ku ky zë është i fikur, por që në dijeni të problemit ka institucionet e cilat janë. Përveç kësaj duhet të theksojmë edhe institucionet e pushtetit vendor, të cilat kanë mundësin edhe ato që të bëjnë më shumë në këtë drejtim. Kanë zyrat posaçme që shkojnë për gratë në vështirësi ose gratë viktima të dhunës, por që efektiviteti atyre është thuajse minimal.
nisur nga situata alarmante e fenomenit të dhunës. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu, vetëm pak ditë pas marrjes së detyrës, propozoi një paketë ndryshimesh për ligjin e dhunës në ambientet familjare, me synim ashpërsimin e tij për dhunuesit dhe shtrëngimin e punës së gjykatave për urdhrat e mbrojtjes, që fatkeqësisht kanë dëshmuar se vetëm mbrojtjen nuk kanë siguruar për viktimat. Gjykata do duhet vendos për lëshimin e urdhit mbrojtjes brenda 15 ditëve nga regjistrimi i kërkesës. Vendimi i gjykatës për nxjerrjen e urdhit menjëhershëm të mbrojtjes do të jetë i formës prerë dhe nuk do të mund të ankimohet. Do të ketë masa dhe administrative deri dhe në gjoba për punonjësit që nuk kryejnë detyrën për pajisjen e viktimës me provat e nevojshme për marrjen e urdhit mbrojtjes. Ka raste që nuk gjejnë zgjidhje, ka raste që fatkeqësisht humbasin jetën. Urdhrat e mbrojtjes vazhdojnë të mbeten problem, kryesisht jo për lëshimin e tyre, vazhdojnë të jenë problem për lidhur me zbatimin, vazhdojnë të jenë problem lidhur me atë që ndoshta nuk është më në dorë të gjykatave, që ka të bëjë me strehimin, me rehabilitimin fani social të ish viktimave të dhunës. Neve kemi parë konkretisht dhe realisht raste edhe në Shqipëri, të cilave u ka humbur jeta për shkak të mosbatimit të urdhrit mbrojtjes. Last night me fokus tek më të pambrojturit, por herë të parë me urdhrin e mbrojtjes për nënën, do të garantohen edhe fëmijët. Edhe nëse mbi ta nuk është ushtruar dhunë drejt për drejt, ndërsa kujdestaria për fëmijët do t'i kaloj automatikisht viktimës së dhunës. Fëmijët janë ata që vuajnë gjatë e ndoshta për gjithë jetën pasojat e dhunës në familje. Për herë të parë në urdhrin e mbrojtjes për nënën automatikisht do të garantohet urdhri i mbrojtjes për fëmijët edhe nëse mbi ta nuk është ushtruar dhunë drejt për drejt. Kujdestaria për fëmijët, edhe kur ata kanë qenë objekti drejt për drejt i dhunës familje, i kalon automatikisht viktimës. Fëmijët në këtë shoqëri janë për pjesë shumë të kurive për fat të keq. Dukuri që lindin që nga papunësia prindërve, që nga largimi prindërve, nga streha familjare, që nga bullizmi në shkolla, që nga diskriminimi mbi bazën e vështirësive ekonomike ose disniveleve ekonomike, dhe janë bërë pjesë shumë dukurive për padashjen e tyre dhe me pa të drejtë. Këtu përfshijnë edhe fëmijët të cilët jetojnë në struktura familjare të tilla ku ofrohet pak dashuri, as pak komunikim dhe mirëritja dhe edukimi tyre kalon në një plan të heshtur ose në një plan të dytë. Dhe nëse këta e fëmijë sot jetojnë në këto struktura, në një të ardhme, ne presim që ata të jenë disa të rritur, me një fëmijëri të lënë pas, një fëmijëri që nuk do duan ta kujtojnë, ose një fëmijëri e cila do të ketë lënë aq gjurmë në formimin e tyre sa si të rritur ata do të kenë të vetmet modele ku të mbështeten ato që kanë parë në fëmijëri. Në Tiranë funksionon vetëm një qendër kombëtare për viktimat e dhunës, që për shkak edhe të kapaciteteve e ka të pamundur të përballojë të gjitha rastet. Ndërkohë për herë të parë në kryeqytet u hap një zyrë koordinuese nga tre dikastere për dhunën, ku Ministria e Brendshme, Ministria e Drejtësisë dhe ajo e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale do të ndjekin hap pas hapi rastet deri në zgjidhjen përfundimtare. Për ekspertët e fushës, puna e kësaj zyre shihet si jo efektive, pasi gratë kanë nevojë për ndihmë në vendet ku ato jetojnë. Ndihma ligjore falas e një, por themi, përfituese je në Peshkopi, duhet dhënë nga Peshkopia veç. Pavarësisht që kjo zyrë që është hapur këtu në ministri mund të bëjë rolin koordinues, edhe shpresojmë të funksionojë sa më mirë, por ato kanë nevojë për ndihmë konkrete ligjore, pra kanë nevojë për një shërbim konkret. Ligji më parshëm, kjo struktura që më parë ishte vendosur në Ministrinë e Drejtësisë, nuk ka funksionuar. Mund funksiononte në nivelin e statistikash, mblidhte dhëna kështu me radhë, por ndihmë konkrete ligjore falas nuk ofroi asnjëherë, ose nuk lehtësoi nga kjo zyrë koordinuese asnjë lloj shërbimi. Prej 10 vitesh flitet për dhunën në familje, po për çdo vit shifrat flasin për një fenomen që nuk po ndalet, e që nuk lidhet më vetëm me faktorët klasik si varfëria. Ndaj për specialistët duhet nisur një fushat ndërgjegjësimi që nga shkollat, ku ndërtohet e ardhmja e të gjithë fëmijëve tanë. Shkaqet janë të gjithë paralajshme,
edhe mund të gjenden kudo, mund të, sepse nuk duam të themi këto fjalët klishe ose shkaqet klishe që themi kushtet ekonomike, niveli arsimor, niveli social e kështu me radhë. Këto mund të jenë dhe mund të kenë ndikim, patjetër. Por ajo që duam ne të theksojmë gjithmonë është që dhuna gjendet kudo. Pra edhe në ambiente sociale me nivel të ndryshëm kulturar, ekonomik e kështu me radhë. Dhuna është sjellje e mësuar, dhe duke qenë e mësuar mund të punohet me të që në qoftë se ti je mëson në familje, të paktën në shoqëri ose në klasë ose në shkollë, të arrish ta mësosh ose të mësosh të, po themi, të aktivizosh mekanizma që reagojnë ndaj dhunës. Sa i takon ushtrimit të dhunës, mjafton fakti që ne jemi pjesë një shoqërie të varfër dhe tash e padashje jemi objekte dhe subjekte të saj, sepse varfëria në vetvete nën kupton privim, nën kupton heqje mundësish. Dhe një mundësi e hequr është në një formë apo në një tjetër një dhunë e ushtruar mbi ne, mbi shoqërinë. Për te i dhunës në marrëdhëniet familjare, në shoqërinë tonë, flitet shumë pak për dhunën në ambientet e punës, ku mbi gratë ushtrohen forma të ndryshme presioni. Qenë me dhjetra, qoftë sektorin privat, qoftë sektorin publik, ka të bënë me gjitha format e dhunës, duke është problemi vetëm dhuna fizike, po ashtu edhe dhuna psikologjike, janë shqetësimet seksuale, janë dhuna për rrugën e venit punës, për sigurinë punë, për shëndetin punë, të cilat kanë bënë me forma të ndryshme të shfaqjes dhunës, sepse ne shqiptarët e qujmë dhunë vetëm kur e vret apo kur e godet. Normalisht dhuna e kashigave është gratja mjaft të ekspozuara. Format e tjera të dhunës tek ne flitet më pak. Për fatin e keq ne flasim vetëm kur ajo ekspozohet dukshëm fal ushtrimit fizik, por dhuna është po aq e pranishme kur ushtrohet si formë ekonomike, dhunës ekonomike dhe as psikologjike dhe as emocionale dhe apo dhuna seksuale që po ashtu ne flasim fare pak për to dhe jemi në dieni të pakët rreth saj. Sot është koha që gratë të flasin. Të flasin për dhunën sa kanë ende zë. Të flasin për veten, për fëmijët. Të flasin për komunitetin ku jetojnë. Por jo vetëm gratë. Të gjithë aktorët e shoqërisë duhet të kenë zë për dhunën. Duhet të kenë zë jo vetëm në ditët e fushatave ndërgjegjësuese. Duhet të kenë zë për të shpëtuar krijesën që shton botën ku ne të gjithë jetojmë. Punë fundit kanë kuptuar që nuk kam pse të jetojnë në kushtet e një dhune të tillë, një, së dyti, edhe nëse dikur, deri dikur, e përballonin këtë dhunë, të themi, i mbjetonin asaj formave të saj dhe e bonin për hir të fëmijëve, sot kanë kuptuar që për hir të fëmijëve nuk është kjo zgjidhja, apo më e mira. Një arsye tretë është sepse kanë parë që edhe shumë shoqet tyre ose bashkëtetarët tyre kanë dalë nga kjo periudhë e vështirë fal këtij fakti. Sigurisht edhe fushata ndërgjegjësuese kanë bërë një punë, por ju duhet të kuptoni që edukimi është ndër ato element që jep rezultatet shumë vonë, dhe frytet e edukimit jepen vonë, duan vite. Kështu që nëse sot ne flasim për periudhën e largët 2006, po aq sa edhe të afërt, në 2017 mund të themi që së paku dihen këto ditë që nisin me 25 nëntorin dhe përfundojnë me 10 dhjetorin dhe dihen po ashtu që pjesë e kësaj fushate bëhen shumë aktorë të mëdhenj të vegjël. Organizata ndërkombëtare për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve UNICEF ka publikuar një video me mesazhe sensibilizuese për një jetë pa dhunë të gjithë globin. Dhuna ndaj grave dhe fëmijëve prek jo vetëm familje, por madje edhe komunitete dhe shoqëri të tjera. Çdo ditë, gra dhe fëmijë në Europë lindore dhe azil qendrore janë viktima të një forme dhune, qoftë fizike, seksuale, psikologjike apo ekonomike në familje, në shkollë ose në komunitetet e tyre. UNICEF po punon për të aprishur të cikël shkatërues të dhunës dhe të abuzimit në mbështetjen e partnerëve, që kanë fituar besimin e shumë familjeve dhe të shumë komuniteteve të prekura. Një në katër gra në rajon kanë përjetuar dhunë fizike
dhe ose seksuale nga partneri i tyre. Ajo që përjetojnë gratë, pa dyshim që ndikon edhe te fëmijët e tyre. E diri që vajzat të cilat shohin nënat e tyre të dhunohen fizikisht apo emocionalisht nga baballarët, janë treherë më të predispozuara se vajzat e tjera për të përjetuar të njëjtën gjë nga partneri i tyre kur të rriten. Ndërsa djemt që shohin në dhunë në familjet e tyre janë më të predispozuar të përsërisin këto veprime kur të jenë në moshë madhore. Dhuna mund të trashëgohet nga brezi në brez, dhe këtë fenomeni mund të jetë të fund vetëm nëse fëmijët rriten me idenë se dhuna nuk është diçka normale. Dhuna ndaj grave dhe fëmijëve mund të parandalohet. Kur erdhi në jetë vëllai im i vogël, infermierët që erdhën në shtëpinë tonë i treguan prindërve të mi si ata mund të përfshiheshin më shumë se të tjerët në jetën e fëmijëve dhe se si mund t'ju përgjigjeshin nevojave tona, ndërkohë që ne rritemi dhe mësojmë më shumë. Po ashtu infermierët folën me mua dhe tim vëlla, që të siguroheshim se ndiheshin të sigurt dhe të dashur. Është shumë e rëndësishme që në familje të merren parasysh nevojat e gjithë secilit. Familja është mjedisi ku gjithçka e mirë duhet të nisë. Kur fëmijët ekspozohen ndaj dhunës në familje, ata kanë më shumë herë gjasa të drejtohen dhunës si një mënyrë për të zgjidhur problemet e tyre. Gjërat që ndodhin në familje ndikojnë edhe tek unë, edhe tek shokët e mi të klasës. Në shkollën time UNICEF mbështet prindëri, mësuesit dhe shokët e klasës për të krijuar një mjedis të sigurt për çdo djalë dhe vajzë, një mjedis pa dhunë, ndërkohë që mbron dhe ndihmon fëmijët që kanë qenë viktima të dhunës, abuzimit, shfrytëzimit, neglizhencës dhe bulizmit. Dhuna mund të ketë një ndikim jetgjatë duke penguar zhvillimin e trurit, aftësitë të nxënës dhe shëndetin fizik dhe mendor. UNICEF kujdeset për familje duke bashkuar njerëz që punojnë me gratë dhe fëmijët, me qëllim parandalimin e dhunës dhe dhënien e ndihmës atyre që kanë nevojë për kujdes dhe mbrojtje. Në kohë të vështira kjo ka një rëndësi shumë të madhe. Në një kohë kur dhuna dhe shfrytëzimi rriten dhe vajzat i martojnë edhe më të reja, çdo vajzë dhe çdo djalë ka të drejtë të jetojë jetën në maksimum, larg të gjitha formave të dhunës. Mund të bëhet më shumë se kaq dhe nevojiten më shumë burime. Të përkushtohemi për të krijuar një botë që nuk e toleron absolutisht dhunën ndaj grave dhe fëmijëve. Të gjithë kemi një rol. Së bashku mund ta prishim ciklin.